Faleminderit, Stres, se elektrizove skenën. Një artiste e teatrit dhe ekranit nuk ka pushuar kurrë së qeni artiste e kauzave të qytetit. Ajo është Juli Emiri dhe na bashkohet sonte me mesazhin e saj. Mirëmbrëma, Njësha! Njëshi është numri jo vetëm në fletën e votimit të Partisë Demokratike. Shumë nga ju, ose shumë nga ata, mund t'i duket njëshi si një short i rastësishëm, po për mua nuk është një short i rastësishëm. Për mua është një shenjë, është një sinjal që jepet pikërisht sot, pikërisht në këtë vit. Ishte e thënë që Partia Demokratike ta kishte këtë vit numrin 1. Nuk ishte e thënë që ta kishte në 2021-shin, larg qoftë, të kishim fituar në 2021-shin, kush e di ku do ishim tani. Nuk ishte e thënë që ta kishte vitet e tjera, po duhet të piqeshin të gjitha kushtet dhe ajo ta fitonte tani, sepse kur ti punon shumë fort dhe kur ti lufton shumë fort për të arritur diçka, fillon punon universi për ty. Dhe tani e gjitha ajo betejë që ne kemi bërë, e gjitha ajo luftë madhështore që ne kemi bërë, po na kthehet në favorin tonë dhe po kthehet në bumerang për ata që e nisën, dhe neve na ra numri 1 dhe e kemi fituar këtë numër para se ta fitojmë të dielën. Ishte e thënë që të shkundej Partia Demokratike dhe gjithë Shqipëria nga themelet dhe të rithemelohej për t'u ngritur më e fortë dhe më e pushtetshme dhe më e bashkuar se kurrë. Ne tani jemi më të fortë edhe më të bashkuar se kurrë, sepse kemi pasur një betejë shumë të gjatë dhe një luftë shumë të vështirë, dhe kur e fiton këtë luftë me meritat e tua, kur e fiton kaq betejë të gjatë sa kemi bërë ne, atëherë nuk ka se si të shkojë ndryshe. Unë e di që të gjithë ata që kanë heshtur dhe të gjithë ata që janë në anën e kundërt të historisë, na kanë zili ne për betejën që kemi bërë. Na kanë zili për guximin që kemi, na kanë zili luftën që kemi bërë, na kanë zili që kemi qenë në anën e duhur të historisë, na kanë zili emocionet e forta, lotët e humbjes, qeshjen e fitores, na kanë zili guximin, na kanë zili lirinë që kemi, sepse nuk e kanë. Dhe e di që të gjithë ata që kanë qenë në anën e kundërt dhe të heshtur, e kanë pyetur veten gjatë gjithë kësaj kohe, po sikur të kisha qenë unë në anën e duhur të historisë, e kanë pyetur qoftë edhe një sekondë veten. Unë ju them se ju keni një shans të fundit për ta bërë këtë. Ju keni një shans të fundit për të qenë në anën e duhur të historisë, të dielën me 11 maj, kur të shkoni para asaj fletës së votimit. Kur të jeni para asaj flete votimi për të vënë atë X, harrojini të gjitha llogaritë, harroni punën që keni, harroni çdo gjë që keni dëgjuar, harroni njerëzit që njihni dhe jini vetëm ju përballë ndërgjegjes suaj, përballë Zotit tuaj dhe vendoseni me përgjegjësi atë X. Tani, për ta mbyllur, dua t'ju shkëpus një episod nga një dramë e jashtëzakonshme që është bërë dhe film, Shtrigat e Salemit e Arthur Miller. Unë ju sugjeroj shumë fort që ta shihni filmin ose ta lexoni dramën përpara datës 11 maj. Ka një episod në fundin e kësaj vepre, ku personazhi kryesor, që është i varur me litar, është i dënuar me varje litar, më falni, për një krim që nuk e ka bërë, i afrohen dhe i japin faljen në rast se ai pranon që e ka kryer krimin dhe kërkon falje. John Proctori, që është personazhi, thotë, e pranon këtë, kërkon edhe falje. Pastaj xhandari kërkon që të firmos deklaratën. John Proctori thotë, po unë ta pranova, ju jeni këtu, keni dëshmitar, pse duhet ta firmos deklaratën? Po firmose, i thotë ai, a e the, a e pranove, firmose, dhe nuk e kupton se pse e ka kaq të vështirë Johni që ta firmos atë deklaratë. Dhe Johni i përgjigjet, po ajo firma është emri im, është jeta ime, është emri që unë do u lë fëmijëve të mi. Çfarë emri do ju lë fëmijëve të mi, nëse i lë diçka një shenjë kaq të paburr, si do i mësojnë ata që të jenë burra në të ardhmen, nëse ato shohin këtë deklaratë? Është emri im dhe nuk do kem emër tjetër për gjithë jetën. Dhe Johni nuk e firmos deklaratën, e gris dhe varet në litar. Kujtojeni këtë episod në momentin që do jeni para fletës votimit. Ai kryq që vini aty para fletës votimit nuk është thjesht një kryq. Është emri juaj, është jeta juaj, është jeta që do ju lini fëmijëve tuaj. Mos e harroni. Pas Sali Berishës, një njeri që e tërbon më shumë Edi Ramën, është një amerikan. Është njeriu i fushatës së presidentit Trump. Është njeriu i fushatave madhështore që është bashkuar koalicionit tonë opozitar. Zonja dhe zotërinj, Chris LaCivita! Wow. Again, I'm always impressed by the size of the crowds. Gjithnjë habitem se sa e madhe është e gjithë kjo turmë. Thank you, Albania. Thank you for your kindness, your support, and for sharing your hopes and dreams for a better future. Faleminderit Shqipëri, faleminderit për mbështetjen tënde, faleminderit që ndan të ardhmen dhe shpresat e tua. Albania, as we heard earlier, is at a crossroads. Shqipëria, sikurse e dëgjuam edhe më parë, ndodhet në një udhkryq. Not only for your dreams and your family's dreams, but this country's position on the world stage. Jo vetëm për ëndrrat tuaja dhe ato të familjeve tuaja, por edhe për pozicionin e këtij vendi në arenën ndërkombëtare. Albania cannot afford another term of Edi Rama. Shqipëria nuk mund të lejojë më edhe një mandat tjetër të Edi Ramës.